Washington ekzaminon e krahason kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama me figura të njohura autoritare si Manuel Noriega dhe Recep Tayyip Erdogan. Në artikullin e medias amerikane analizohet përzierja e politikave të Edi Ramës, ndikimi në ekonominë e drogës dhe përdorimin e pushtetit për të neutralizuar opozitën, duke e paraqitur Ramën si një lider që kombinon taktikat e dy regjimeve të njohura në Shqipëri. Duke folur në forumin e nismës për investime të së ardhmes në maj të 2025-s, dhe ëndri presidentit Donald Trump, Kushner tregoi se si e kishte njohur Ramën në jahtin e familjes Rothschild në vitin 2021, gjatë një lundrimi në detin Adriatik. Në qershor 2025, Rama mbajti një fjalim në dasmën e Alex Soros në Hamptons me Huma Abedin. Ndërkohë, diplomatë si ish ambasadori amerikan në Shqipëri Yuri Kim lundronin në jatin e Ramës dhe sipas zyrtarëve shqiptar pranonin dhuratat e tij, duke justifikuar burgosin e rivalëve të tij politik. Rama ka transformuar Shqipërinë në një mënyrë që ka përmbysur rrugën e tij demokratike dhe do ta kthejë vendin në një barr rajonale për dekada të tëra. Ndoshta mënyra më e mirë për të kuptuar Ramën sot është ta shohim si një përzierje midis ish diktatorit panamez Manuel Noriega dhe presidentit turk Recep Tayyip Erdogan. Një sër politikanësh shqiptar që intervistova në SBA, Greqi dhe Zvicër, përfshirësh anëtar të Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike të ish kryeministrit Sali Berisha, folën për kanabizimin e ekonomisë shqiptare. Në Ramën, Shqipëria mbetet një partner dhe qendër kryesore për kartelet e latinoamerikan. Ka gjithashtu ngjashmëri të pakëndshme mes Ramës dhe Erdoganit. Të dy burrat kanë përdorur ambasador amerikan që kanë shfrytzuar pozicionet e tyre për kontrata fitimprurse pas daljes në pension. Zhvillimi i pasurive të paluajtshme është veçanërisht fitimprurës dhe Rama si Erdogan ka përdorur pushtetin për të purgosur dhe zvendësuar kryetar bashkisht të zgjedhur që i kundërvihen. Një shqiptar i pranishëm në takim tha se Erdogan e kishte këshilluar Ramën se manipulimi i zgjedhjeve të treta do t'i sigurojë atij sundim të përjetshëm. Më 16 shkurt 2024, një gjykatë federale në SBA dënoi me 2 vjet burg ish agentin e FBI-t McGonigal, i cili kishte mbikëqyrur operacionet e sigurisë kombëtare në New York për marrjen e një rishfeti prej $225,000 nga një ndërmjetës i Ramës. Ashtu si Erdogan përdor dosje të reme si mjet për shtypje ndërkombëtare, edhe Rama vepron në të njëjtën mënyrë. Viktima e fundit është izvendës kryeministri Arben Ahmetaj. Udhëheqësit autoritar mund të jenë në mod, por çdo bast mbi Ramën do të jetë po aq vetëshkatërues sa i presidentit Ronald Reagan mbi Noriegën, apo përqafimi i ish-presidentit Barack Obama ndaj Erdoganit, qoftë përmes karteleve të drogës apo terrorizmit. Të dy, Noriega dhe Erdogan, kanë minuar interesat amerikane. Rama përfaqëson më të keqen e të dyve. Amerikanët do të paguajnë çmimin në fund.